Përshëndetje të nderuar televizionistë të Drita Televizion, do të jemi së bashku në këtë edicion informativ, ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Nga Shkupi, kryeministri Edi Rama tha se ende ka shpresë që do të arritë të takojë kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin në Prishtinë. Në fjalën e tij, Rama e kujtoi Kurtit kanunin që edhe kur hasmi vjen në shtëpi, i hapet dera, e më pas duke qeshur tha se çështjen nuk dëshironte që ta diskutonte me Maqedonasit, ndërsa pyetjes për takimin me kreun e komunës së Tetovës, Bilal Kasami, Rama ju përgjigj me ironie. Kryeministri i vendit Edi Rama nuk ka shpëtuar pyetjeve rreth përplasjeve në distancë me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, i pyetur nga gazetarët për takimin ende të pakonfirmuar në konferencën e përbashkët me kryeministrin e Maqedonisë së Veriut. Rama u përgjigj duke përmendur traditat e popullit shqiptar. Ne ta trajtojmë me shqiptarësh Kosovë kur të shkoj. Un kam akoma shpresë që Albini nuk e ka harruar kanunin që kur të vijnë në shtëpi dhe hasmi hapet dera edhe është ndaluar që ta nxjerrësh deri kur ai të mbarojë fjalën. Lidhur me nismën Open Balkan, tani më të mbyllur ku Kosova nuk mori pjesë, Rama deklaroi se vendet nuk duhet të mbeten peng të së shkuarës. Ai theksoi se kush nuk ka marrë pjesë në Open Balkan ka bërë gabim. Ballkanin e hapur, 1000 herë të kthehesha mbrapa, 1000 herë do ta ribëja. Ballkani i hapur nuk është një nismë përjashtuese. Ballkani i hapur është një nga 72 iniciativat që ka në këtë rajon, për cilat ju edhe nuk keni dëgjuar fare, jam i sigurt, siç edhe unë vetë kur e kam lexuar shifrën 72 jam habit. Dhe çfarë ke që i ka ardhur nga Ballkani i hapur rajonit, përveç të mirave, cilat janë të mirat? Merreni shikoni shifrat e tregtisë midis vendeve dhe mos harroni asnjëherë që çfarë është bërë nuk zhbëhet. Përkundrazi, çfarë është bërë ka shërbyer që edhe procesi i Berlinit, që është ombrella dhe tek e cila unë duhet fokusohem 100% pasi Shqipëria është mikpritëse e procesit të Berlinit, ka përfituar nga Ballkani i hapur pikërisht shtysën. Pastaj asaj të vllazëris apo të gjakderdhjes, mendoj që është rruga më e gabuar e mendimit shqiptar sot. Nuk ka rrugë më të gabuar se sa të vazhdojmë të rrim në shkuarën dhe për më tepër të anatemojmë njëri tjetrin, të akuzojmë njëri tjetrin, të grindemi me njëri tjetrin se kush është patrioti i vërtet. Patrioti i vërtet është ai që do vendin e vet dhe që nuk i do të keqen askujt tjetër. I vendit Edi Rama dorëzoi këtë të njëjtë marrëveshje ndërqeveritare të firmosur nga kabineti i tij pranë Ministrisë së Jashtme të Kosovës. Ky veprim vjen pas deklaratës së kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili tha se nuk takohet me Ramën nëse nuk mbahet mbledhja ndërqeveritare. Kryeministri Edi Rama ka theksuar se Ballkani i hapur e ka përfunduar misionin e tij, por mohon të ketë lajmërim vdekje për këtë nismë. Nga Maqedonia e Veriut theksoi se u krijua për shkak se u bllokua procesi i Berlinit, por duke qenë se tani është i hapur, të gjithë duhet të zhytën aty për të kapërcyer në një fazë të re. Për kryeministrin e vendit Edi Rama, Ballkani i hapur nuk është përmbyllur, por prioritet mbetet forcimi dhe vazhdimësia e procesit Berlinit. Nëse doni që të nxjerr një lajmërim vdekje, nuk e kam dhe nuk kam për të nxjerr. Nëse doni dini se si duhet vazhdojmë, sapo ja u thash. Megjithatë, jeta është e bukur pikërisht sepse secili mund të këndoj këngën e vet, aq më tepër në një situatë liri demokracie. Ndërsa për kryeministrin Maqedonas, Kovacevski, nisma e Ballkanit të hapur ka sjellë rezultate të prekshme. Historia me Ballkanin e hapur nuk ka përfunduar. Ballkani i hapur dhe shumë rezultate që janë të dukshme janë të prekshme. Ballkani i hapur nuk e ka kryer misionin e vet, me që ai angazhohet për vlerat e njëjta për të cilat angazhohet dhe procesi i Berlinit, si proces më i madh që përfshin të gjithë pa përjashtim. Ndërkohë, përpara 16 tetorit, datë kjo që do të mbahet në Tiranë samiti i Berlinit, do të zhvillohet dhe një takim informal mes vendeve të Ballkanit ku do të marrin pjesë dhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian. Unë do të ftoj të gjithë bashku dhe ku do të jenë prezent edhe miq nga Bashkimi Evropian për të diskutuar konkretisht mbi planin. Na duhet ky plan, na duhet kjo mbështetje dhe e meritojmë si vende në mes të Evropës
që të mos shihemi thjesht si ata që duhet bëjnë detyrat, sepse detyrat ne duhet dhe t'i bëjmë për vete, por dhe si ata që kontribuojnë. Dhe sot më shumë se asnjëherë tjetër, në këndvështrimin tim është e qartë që Bashkimi Evropian ka nevojë për ne, saç kemi ne nevojë për Bashkimin Evropian. Tema tjetër që diskutuam është tema e samitit të NATO-s. Shkupi ishte ndalesa e parë e kryeministrit Rama në kuadër të turit ballkanik në prag të samitit të procesit të Berlinit. Një ditë pasi kryeministri Edi Rama prezantoi projektligjin për studentët e mjekësisë, këta të fundit kanë paralajmëruar bojkotimin e vitit të ri akademik, nëse liçvënësit e miratojnë, studentët shprehen se janë mashtruar nga qeveria dhe u janë shkelur të drejtat e tyre kushtetuese. Ata kanë nisur në shkrimin e një peticioni për ankimimin e vendimit në gjykatën kushtetuese, ndërsa nënvizojnë se protestat nuk do të ndalen. Një ditë pasi qeveria miratoi vendimin për të mbajtur me detyrim për 5 vite studentët e mjekësisë në atë dhe pas përfundimit të studimeve, këta të fundit janë ngritur në protest. Studentët fillimisht protestuan para rektoratit të Universitetit të Mjekësisë, teksa arritën para kuvendit ku po debatohej për projektligjin ndaj tyre. Studentët njoftuan se nëse nuk anulohet vendimi i qeverisë, i cili kushtozon diplomimin në një punësim të detyruar aty ku e cakton shteti, do të bojkotojnë vitin e ri akademik. Ne jemi të bashkuar sot për qëllimin tonë të përbashkët, për të shprehur hapur kundërshtimin tonë ndaj kësaj ideje, propozimi, drafti apo çfarë do qoftë në lidhje me këtë çështje. Ne jemi të vetëdijshëm për fenomenin e largimit të profesionistëve, konkretisht të atyre të fushave mjekësore, por detyrimi për të punuar në vend për 3 vite pas studimeve, në të kundërt paguar të një tarife që siç u shpreh dje, është 13 herë më e lartë se tarifa që paguajmë, pra rreth 5000 euro në vit, nuk është zgjidhja e duhur. Detyrimi në një formë apo një tjetër i mjekëve për qëndruar dhe punuar në vend pas studimeve bie ndesh me një përparimeve themelore demokratike, ajo e lëvizjes së lirë dhe ushtrimit të profesionit në çdo vend ku ofrohen kushtet dhe mundësitë. Ajo që u shpreh nga ana e dy ministrave që shkollimi një studenti kushton shtetit më shumë se 5000 euro. Ndërkohë, arsimin që ne marrim nuk vlen kaq. Tarifa e përcaktuar për të paguar në këmbim të lirisë për të lëvizur është krejtësisht absurde. Më shumë se 5000 euro në një kohë ku rroga mesatare në vend është 10 herë më e ulët. Studenti gjendet thjesht i vënë me shpatulla pas muri dhe i pafuqishëm financiarisht për përballuar pagesën e kësaj tarife. Djegëshidhi i ministrave vendosi se studentët i mjekësisë të cilët përfundojnë studime do t'u duhen 5 vite që të marrin diplomën. Studentët e vitit të parë nuk kanë të drejtë të zgjedhin asgjë tjetër përveç se të firmosin qëndrimin në vend për 5 vite pas përfundimit të studimeve, ndërsa studentët që janë në vitin 2, 3 dhe vit 4 do të zgjedhin midis qëndrimit në vend për 3 vite apo tarifës së plotë për vitet në vijim. Ata të dy viteve të fundit, kohën e shërbimit e kanë 2 vite, por ka edhe një kusht, nëse për një vit asnjë nuk mund të punësohet, do të lirohen nga marrëveshja. Kjo është protesta e tretë e studentëve të mjekësisë që protestojnë kundër vendimit për të mbajtur në vend 5 vite pas përfundimit të studimeve. Paralel me protestën e studentëve të mjekësisë ku vendi u përfshin në debatet të ashpra për projektligjin e mjekëve, opozita tha se eksodi i mjekëve nuk mund të ndalet me dhunë, por për socialistët ky është një ligj që motivon mjekët. Për këtë arsye, vetëm majoranca miratoi kalimin me urgjencë të ligjit. Me shumicë votash, majoranca i hapi rrugën shqyrtimit me procedurë të përshpejtuar të projekt ligjit që i detyron studentët e mjekësisë të punojnë 5 vite në vend para se të marrin diplomën, çka shkaktoi debat në kuvend. Kështu që zonja kryetare e shoh të pavend që ju ta kaloni me kaq nxitim dhe pa e diskutuar me studentët këtë mas drastike ekstreme. Sepse, me qenë se Leninin e keni shumë qef, si shtot Leninin, në qofë se i gjë do të shpërdorosh, e të janë zirë është bojen, kaloj atë në ekstrem. Dhe kjo është një mas ekstreme që i shkon për shtatë këtyre politikave as pak të pranueshme në këtë republikë demokratike. Kështu që ju këshilloj edhe në emër të komisionit tim, por edhe në emër të grupit parlamentar, të bëni një hap prapa dhe të mos nxitoni në këtë mas drastike, sepse do të jetë një precedent i cili do të ketë pasoja, sigurisht do të ketë pasoja edhe për ju si majorancë. 1200 mjek janë larguar dhe më në fund qeveria po e sheh që ka një situatë dramatike për sa i përket shifrave të largimit mjekëve nga Shqipëria, por kjo nuk ndryshohet me forcë. Ju keni qenë prezente, keni qenë vetë ministre arsimi kur u bë reforma e arsimit lart, e cila sot ka treguar se si ka dështuar. Ish kryeministri Sali Berisha e cilësoi shkatrim të Universitetit të Mjekësisë zgjidhjen kundër largimit të bluzave të bardha, ndërsa si zgjidhje shikon rritjen e pagave.
dhe ju, në vend se të përdorni stimulin, interesin e mjekut të ri për të shërbyer në zona në cilat ai ka mundësi të marrë një rrog më të madhe, ka mundësi të shpërblehet për një start më të mirë ekonomik në jetën e ti, ju i tregoni kamzhikun sot dhe i kërkoni në mënyrën më absurde që ai të firmos se do shërbej 5 vite në periferi apo në Shqipëri dhe pastaj do largohet, mund të largohet nga Shqipëria. Me studentët në protest, kreu i grupit parlamentar Tahuland Balla tha se ligji është në interesin publik, a i tha se ky ligj do të miratohet me 20 korrik. Ky projekt ligj do të kthehet në ligj në datën 20 korrik, si pas asaj vendimarje që kemi bërë, dhe unë ende besoj e shpresoj që mes deputetëve të opozitës të ketë ende syresh për jush, që të mos bjeri pre e kësaj maskarade. Çështja ktheu dhe akuza mes Berishës dhe Ballës dhe për çështje të tjera. Mjeku varktar i Enver Hoxhës dhe i familjes ti i ngelur jetim që nuk i shkon mbrapa më askush. Sa shqyrë që ka shpëtu mjekësia nga këto soj doktorësh. Parafolsi është një shpif si përfty, i shpërftyruar. Është një eksponent kryesor i botës krimit. Është një person që përfaqëson këtu klanet më të rrezikshme, më mafiozët vendit. Por po vazhdove, do t'u tregoj historinë e qershish kur të nxirrte sekretari i parë të qershij aty, po mos më shtep, mos më shteta them pjesën e dytë këtu. Po po e teprove do e them se nxirrte të qershija sekretari i parë aty. Deputeti Albana Vokshi u përplas me deklarata me kryetaren e kuvendit pasi pyeti socialistët se ku i shkollojnë fëmijët e tyre. Ku i keni çuar fëmijët tuaj për studiuar? Duke nisur nga ju dhe gjithë kjo ana i keni çuar për studiuar, ja, shumica për jush. Atëherë pse fëmijët tuaj e paskan këtë të drejtë dhe ja u ndaloni të tjerëve për të studiuar, duke i krijuar kushtet që të ikin? Deputetët e opozitës kërkuan që studentët e mjekësisë të dëgjohen në komision parlamentar si grup interesi, ndërsa Berisha u bëri thirrje të vazhdojnë protestat. Deputeti i Partisë Demokratike Ina Zhupa u shpreh kundër projektit ligjit për ndalimin me detyrim për 5 vite për studentët e mjekësisë që të punojnë në vendin e tyre dhe më pas kanë të drejtë largohen. Gjatë fjalës së saj në kuvend ajo tha se asnjë nga këta student nuk dëshiron të largohet nga familja, por janë politikat qeveritare që po e shkaktojnë të gjë, ndërsa shtoi se do ta dërgojnë projektin ligjit në gjykatën kushtetuese. Ndërsa jashtë të borrit të parlamentit, studentët i mjekësisë protestonin brenda sallës së kuvendit, nuk u shmang diskutimi për projekt ligjin që i ngriti ata në revolt. Që në nisje të seancës me voton vetëm të sëmajtës, 64 pro dhe 24 kundër, u vendos kalimi me procedurë të shpejtuar i projekt ligjit që obligon studentët i mjekësisë që fillojnë këtë vit të punojnë për 5 vite në Shqipëri pas diplomimit. Deputeti i Partisë Demokratike Ina Zhupa i është kundërpërgjigjur kreut të grupit parlamentar të PS Tauland Balla, ku tha se projekt ligj në për studentët e mjekësisë do ta çojë në gjykatën kushtetuese, sepse sipas saj shkelet kushtetuta. Qofse ju me të vërtet do ta miratoni me 20 korrik, t'jeni të sigur që me 27 orë do t'ja urrëzoj gjykata kushtetuese ku do ta çojmë ne. Sepse shkel kushtetutën. Kushtetuta thot në nenën 49, lexoj të gjitha nenet e kushtetutës, thot se cili po, kanë fituar e do fitoj dhe betejën në Butrintit. Se cili ka të drejt të fitoj me mjetet e jetesës së ti në një pun të lishme, të zgjedhur dhe të pranuar nga veta i. A i është i lirë të zgjedhë profesionin, vëndin e punës dhe sistemin e vetë të kualifikimit profesional. Pra njerëzit janë të lirë, Zoti Balla, që nga viti 1991, qofse nuk e keni kuptuar, të zgjedhin vetë punën, profesionin e tyre dhe nuk i detyroni dot ju. Sipas Zhupës, e vetmja gjë që do të sjellë ky projekt ligj është largimi i studentëve pas mbarimit të arsimit të mesëm për studime jashtë shtetit, si dhe shtimi i numrit të tyre në universitete private. Kjo politikë është shumë e mirë, qofse doni të arrini që njerëzit ikin para edhe se të studiojnë në Shqipëri. Që studentët më të mirë të aplikojnë direkt për jashtë shtetit dhe asë mos të qëndrojnë me një shancë për të edukuar dhe për të qëndruar më tej në Shqipëri. Në fund të fjalës së saj, deputete demokrate tha se asnjë nga këta student nuk dëshiron të largohet nga familja, por janë politikat qeveritare që po e shkaktojnë këtë gjë. Nuk besoj se ka shqiptar, ka student, ka
çdo individ që doj të iki nga vendi vet, që doj të ndahet nga familia, që doj të lër prindrit këtu, që do të mos i shërbej me profesionin e ti të nderuar të mjekut, prindit, xhaxhait, hallës, familjarëve të vet. Por ikën, jo sepse nuk i do këto dhe doja të tregoni ju se si të jetë atë detar, por ikën sepse ka të pamundur të jetojnë me dinjitet, por ikën sepse duke paguar atje më mirë, mund të jetojnë më mirë dhe prindrit këtu. Mund të blenë ato ilaçe që ju nuk i fusni në listën e rimbursimeve. Vijemi të tjera informacione, Prokuroria e Posaçme kërkon 10 vite burg për ish-ministrin e mjedisit Lefter Koka. Vit Koka ka qenë në seancë në gjykatën e posaçme, teksa avokatët e tij kanë kërkuar pafajësi për 3 akuzat e spak kundër tij në çështjen e inceneratorit të Elbasanit. Për herë të parë në sallën e gjyqit ish-ministri i mjedisit Lefter Koka ka dëshmuar këtë të njëjtë, duke mohuar të gjitha akuzat dhe përfshirjen e tij në aferën e inceneratorit të Elbasanit. Nga salla e gjyqit ish-ministri i mjedisit Lefter Koka ka hedhur akuza të forta ndaj prokurorisë, duke thënë se çështja është bazuar në kallëzime të LSI-s. Ai tha se ka zbatuar ligjin në përpikmëri dhe se ka bërë një punë shumë të mirë, duke shtuar se akuzat ndaj tij janë idiote. Koka theksoi se ky proces është i manipuluar fund e krye, pasi nuk ekziston asnjë kontakt ose njohje me pronarët e inceneratorëve. Akuza e prokurorisë është idiote. Kam hyrë në politikë si biznesmen dhe s'më bëri politika biznesmen. Po kthehemi 45 vite para në procesin e stisur të sistemit komunist. Është një alarm jo vetëm për mua, po për gjithë shoqërinë. Ky proces është i manipuluar fund e krye. Besoj se e vërteta do triumfoj. SPA ka kërkuar 10 vite burg për Kokën, që me aplikim të gjykimit të shkurtuar, nëse shpallet fajtor do dënohet me 6.8 vite burg. Në pjesën e parë të mbrojtjes, Lefter Koka është përqendruar tek akuzat e shpërdorimit të detyrës, duke ja kaluar përgjegjësinë Këshillit të Ministrave. Avokati i tij pretendon se në lidhje me inceneratorin Elbasanit i është kërkuar mendim 4 ministrave dhe se gjatë kohës që janë bërë negociata me kompaninë e inceneratorit, Lefter Koka ka qenë jashtë vendit. Dy fëmijët e tij të mitur e kanë kaluar tashmë rrezikun, por ish polici Gentian Betja nuk po gjendet për të marrë në pyetje 3 ditë pas atentatit në Kroj, ku mbeti i vrarë edhe kunati i tij. Pista kryesore e timit për babajnë e dy djemve të plagosur është hakmarrja, pasi më parë ndaj tij janë organizuar edhe 2 atentate. Sulmi mafios që sodi vrasjen e 29-vjeçarit Ramazan Sino dhe plagosjen e dy fëmijëve të mitur të Gentian Betjas nuk do të hetohet nga sektori vrasjeve në prokurinë e Tiranës. Hetimi për këtë çështje, që prej ditës së djeshme është transferuar seksionit të miturve në prokurori, ku prokurore e çështjes është ngarkuar të jetë Elona Alvora. Kjo e fundit ka vetëm pak ditë që kam rritur në Tiranë nga prokuria e Florës, ndërsa tashmë do drejtoj hetimet për zbardhjen e ngjarjes së rënd të vrasjes e Ramazan Sinos dhe plagosin e dy fëmijëve të mitur. Aktualisht hetimet për atentatin që i mori jetën Ramazan Sinos, kunati të Gentian Betjas, janë stopuar në marrjen e deklarimit të Betjas. Ky i fundit është padhur në kërkim policor për shkak se ende nuk është gjendur nga policia me qëllimin e një deklarate për ngjarjen, ndërsa nga këqyrja e pamjeve filmike të sekuestruara në banesën e Betjas dallohet qartë si dinamika e realizimit të sulmit mbi makinën ku udhtonin tre të dëmtuarit, por për shkak të errësirës së natës dallohen vetëm hijet e errta të tre autorëve të krimit, duke për kështu të pamundur identifikimin e tyre nga policia. Sulmi me armë ndaj familjes Gentian Betjas në Larush të Fushkryes është një hakmarrje kërkuar në mënyrë të pandërprerë ndaj njeriu që tashmë është shpallur në kërkim policor. Gentian Betja i ka shpëtuar vdekjes për të tretën herë pasi është larguar me makinë disa minuta më parë. Autorët i vran kunatin dhe plagosën dy djemtë e tij. Sipas antarëve të grupit të hetimit, duket se vrasësit pas kryerjes së krimit kanë shfaqur entuziazëm, gëzim dhe euforizëm, pasi në ikje sipër njëri prej tyre ka qelluar me breshëri kalashnikovi në ajër dhe të gjithë së bashku kanë hipur në makinë duke u larguar në drejtim të Tapizës. Ky është një veprim në të cilët antarët e grupit hetimore kanë shpjeguar se vrasësit pas kryerjes së krimit janë ndjerë të gëzuar pasi kanë vënë në vend të nderin duke u hakmarrë. Sulmi me armë ndaj familjes së Gentian Betjas është realizuar pikërisht 12 ditë para se të shënohet një vjetori i ekzekutimit në 17 korrik të Brilant Martinajt, Besmir Hoxha dhe Diklem Vata. Policia dhe prokuroria e Tiranës besojnë se sulmi me armë ndaj Betjas e lidhet me përplasjen e vazhdueshme për këtë ngjarje.
Prokuroria e Lezhës ka kërkuar 20 vite burg për Edion Hysën në akuzën e vrasjes së efektivit të policisë Gjulio Prila. Efektivi FNSH-s së Shkodrës Gjulio Prila u vran në orët e para të 5 vjetorit të vitit 2022. Dyshohet se shkak është bërë një konflikt qasti në superstradën Lezhë-Laç, teksa viktima po kthehej nga aeroporti i Rinasit. Ajo qëllua me plumb në gjoks duke marrë jetën në mënyrë tragjike. Prokuroria e Lezhës kërkon 20 vite burg për Edion Hysën, i cili akuzohet për vrasjen e policit Giuliano Prela. Efektivi i FNSH-s i Shkodrës Giulio Prela u vra në orët e para të 5 vjetorit të vitit të 2022. Dyshohet se shkak është bërë një konflikt i çastit në superstradën Lezhë-Laç, teksa viktima po kthehej nga aeroporti i Rinasit. Ai u qëllua me plumb në gjoks duke i marrë jetën në mënyrë tragjike. Redion Hysa bashkë me kushëririn e tij Sokol Hysa u arrestuan nga policia e Lezhës më 28 vjetor të vitit 2020 pasi kishin qëlluar me breshëria automatiku në drejtim të karburantit, kamerat e të cilët kishin filmuar vrasjen e policit. Pas veprimeve hetimore ndaj dy të rinjve u ngritën akuzat, mbajtje pa leje e armëve dhe municioneve dhe kanosje me armë, ndërsa në cilësinë e provës materiale u sekuestrua 28 gëzhoja. Pas një kontrolli rezultoi se njëra nga armët pistolete gjetur në depozitën e ujit që ndodhej mbi tarracën e shtëpisë së Redion Hysajt ka rezultuar se ishte përdorur në ngjarjen ku mbeti i vrarë efektivi Giuliano Prela. Ekspertiza balistike ka provuar skencërisht se pistoleta që mbahej e fshehur në depozitën e ujit ka kryer 13 shqitje në fshatin Gajush të Lezhës, vend i cili u gjet në pajet efektivi i policisë. Madje ekspertët shtojnë se edhe Prela që i ka marrë jetën punonjësit të policisë është qelluar pikërisht nga arma e gjendur në banesën e Redion Hysës. Për këtë fakt, Hysa është njohur me rezultatin e ekspertimit balistik dhe gjetjen e armës në depozitën e ujit tek shtëpia e tij, por ai ka preferuar të mos flasë dhe të mos jap asnjë shpjegim rreth provave të siguruara nga policia dhe prokuroria. Le të ndjekim parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm dhe me diell. Ndërkohë në zonat veri perëndimore do të ketë rreshtje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 31 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 5 metër për sekond në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë të krijohen dallgëzime deri në 3 ballë. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 21 deri 31 gradë Celsius, Kukës 14 deri 21 gradë Celsius, Peshkopi 19 deri 26 gradë Celsius, Tiranë 20 deri 30 gradë Celsius, Durrës 23 deri 27 gradë Celsius, Kavajë 24 deri 27 gradë Celsius, Elbasan 20 deri 31 gradë Celsius, Berat 20 deri 30 gradë Celsius, Korçë 14 deri 23 gradë Celsius, Vlorë 22 deri 28 gradë Celsius, Gjirokastër 18 deri 28 gradë Celsius, Sarandë 21 deri 30 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e premte parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me vranësira kalimtare dhe rreshtje të pakta shiu. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 14 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 27 gradë Celsius. Era do të frynë në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 3 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovic 16 deri 23 gradë Celsius, Podujev 14 deri 23 gradë Celsius, Skënderaj 16 deri 25 gradë Celsius, Pej 18 deri 23 gradë Celsius, Prishtinë 15 deri 23 gradë Celsius, Gjakov 17 deri 27 gradë Celsius, Malishev 16 deri 26 gradë Celsius, Gjilan 15 deri 26 gradë Celsius, Ferizaj 17 deri 26 gradë Celsius, Kaçanik 16 deri 25 gradë Celsius, Prizren 18 deri 25 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin tjetër. Deri atëherë, mirë takofshëm.